Përshëndetje, përshëndetje për gjithë juve shikues të televizionit Dasma, po takohemi edhe me një emision tjetër, ku sot në kuadrë të emisioneve Kekisme, do të bisedojmë me zonjën Gjezide, e cila do na tregoj se si është martuar, po ashtu do na tregoj gjithë traditat në të cilat ka kaluar gjatë martesës së saj. Zonja Gjezide, përshëndetje. Faleminderit, ashtu edhe juve përshëndetje e gjithë mira. Me të mira, inshallah. Faleminderit, zonja Gjezide, a mund na tregoni se qysh u bë martesa jote? A jeni martu me mësit, a e ke gjithë vetë? Me mësit, e tani jena martu me dorsëm, tradicional atëhere, se une i kom 62 vjetë, 63 vjetë ju martu e. I kom 74 shumë, 34 shumë njëtër njëftim. Sa vjetë për i bjeni? Zonja Gjezide, njëherë po flasim në fillim. Njëherë po flasim në fillim, do më thonë, a ju ka orë mësiti në shpe, apo që shrukon kjo puna e mësitit ka zonë? Mësiti, mëtra, këshi, më ka qitë në këshi, burrat kësheri me mëtër. E të ne orë, a i dhonë re, pra me bo për hajrimin e kena bo, që se kena po zakonë, e të njena martu me dorsëm me kërët të kuajve. Kur jeni feju ju, a jeni po në herë me burin para se mu martu? Po, atëherë në atë periud nuk u kun e lejush me më posin, apo të jena martu e. Sa vjetin i konë të feju? I mi konë feju më një vjetë e gjysë, ashtu. E të një, pra, që pëm vjetë, një e dyta në të këtë zezë, ma jetën, ma me perspektiv, ma me respekt. E këmë posë burin arsimum, ma me respekt, ma i bukën, me të natë mirat, edhe kemi kalu jetën, e këmë 7.000 pa behone. E të një, 18.000 për mesa i këmë, edhe ata tani me magjistra e për. Me shkullë, me fakultete, me i kam si o mas miri. E kom kalu jetën si o mas miri dhe tash e kom jetën si o mas miri. Mësha ajo që thash më ka deke, ajo punë normalë, zëtë e kalun qështu. Edhe kështu. Edhe ju të një bënë e vazhdojnë, pra qësh duhet, qësh u takon, përsmore, përsmire, që ka dine, që ka të veç. Kështu, kje me apohërin vetës edhe thëmive i sholla keni edhe të krejtë. A thënë ju kalë gjënë thëmija që ka shpija. A është kjo? A është kjo? A në regëllë? E kështu. Zonja Gjezide, kërë arë mësiti, do më thonë të jo, a ke pranu ti më feju, do më thonë me njëherë, a je kone gatshme për më feju? Jo më konë e pajtimit për më feju, se mëtra e këmë posë besimin mëtër, sa thërë o konë e palejushme me dollë, me djollë, po e këmë besu mëtërës edhe më ka që shumë këmë dëshiru edhe këmë të i kaluë jetën. Përgjësi. Kur jeni feju, a ju kanë pru diçka ata të burit, si të fala? Jenë orë dhe kanë bosparimin. Jenë orë dhe kanë bosparimin, me dohe hedije, edhe na, edhe une jëmë pregatit e këmë këthyje, edhe une, e kena posë qështu. Që shukonë sparimi, që keni qua dhe qëka ju kanë pru? Kanë pru si mas mundësie. Pro, lire, ato diçka, edhe une këmë këthyje, aty në hedije, ta shë nuk ka nevoj pikë për pikë, se cilën veç e vetë, veç që shto e kemi bo respektin. Atëherë, që shë u konë atëherë aditi. Edhe a është bëlla, ka që ka jeme. Po flasim edhe një minut për martesën, masë jeni martu, atë ka pëlqy burë, a o konë që shtë ka thonë motra? Më ka pëlqy burë, unë që shë këmë doshtë me vepru kur se këmë pas jetën e kufizume. Që shë këmë doshtë me vepru edhe a i ka punu në arsim, edhe se ka më rrëgën, ma ka dhonë, unë e këmë, së duqit pa në rrëgë, ma krejtë Prishtinë eshe, që a këmë lënë unë me burtë me rrëgë të arsimit, blokë për banisa për marrëgë, ta shëpërëna jeme, burë më ka dhejë, po i kom dy djelë, që i ka të janë martu e kështu. E kërë e martu të, që ke qua, ke qua që e, za i e bogati, që shu dosh nusët? Që shu mas miri atër, që shu jenë pregadit tjerat.
Po e mi pregatit me punë dyre vre që keme, nuk ka po të bleme se tash e këtu, po që mas miri, që atëherja që konë unë e pra edhe për qezë, për teshe, për dukate, për kushtë së më ka të i kaluë, që shukon mas miri, e burë në këmë posu, më i miri, e kom fotografin, kur ju më martu mujnë e por, tash e kom së madhusme që jena fotografuë. Nuk jom kohë në martu, nuk jom kohë në shkollu, po jom kohë në pej familjes ma fetare, ma edukume, ma avancume, s'pe di që shme thonë, e kështu. Kur jam martu në familje të burit, a ka pas shumë veta, shumë antara, aty a jo kam vesh me burë? Jo, vesh me burë, nona në ka pas e vlonë me thmi. E të një kom jetu në grashtit, 18 vjetë, e kom bleta një Prishtinë këtë në periferi, e ta shë e kam ata, e kam dhënë djelë për... I kam dy shpia pe standarde dhe të matë në holt, e kam të një... E kam për bani, sa u qitë panorama, e shijet krejtë Prishtinë, e shë... Ta shë për bani, sa... Edhe shpia të kam që ta shë kam pe standarde dhe të matë në holt, e punën në reja presërish, djali shefi kompania e kuruzore që ajo shef edhe falet shkon gjumohë, unë e njën a mire dhe a gjerujnë e falen e jam kështu me tanat mire. Po, zonja Gjezide, shpresoj që edhe në tarmen me vazhdu kështu, do më thonë mirë e marë që shpasit fillu, po dhe një pytje të fundit do ashta me ta bo, ama mirë martesa që shion bo ma heret me tradita, me zakone, a tash që shpo bohen? Pa tash më vorët, pej juve që shë e keni respektin. Unë e kisha thonë edhe për një vatere se këna posë kur farë behonje, pa edhe ju më varët njëri që fara a ndërgjesh shumë asashtë. E të një me koni për krymë, veç dhët i vetoj për krymë, a din të për fejnë? Di. Familën e kia të burët, duhëmi me koni aftë. Në koni e përkryme, me i përcjelë senet që shë në kohë i që shë në atakojnë. Kur keqë kënë si shbonë. Vesë kështu ju lutë, në vesë për smarë e për smiri. Faleminderit, shumë më poroj që kjo të fjallë që ti po i thu me shku në vesë gjitha ty në që ka nevoj me ini. Edhe për smiri e për smarë që ka të keni mundësi e që ka të kena mundësi se cili e se cila. Të tërsen së përdi që ka me tonë. Na ke thonë bolë, zonja Gjezide, po të falendroj që ke gjithë ko që me bisedu sot bashkë këni. Shikues të televizionit Dasma ishi me bisede në këndshme me zonjën Gjezide, të cilin e zhvilluan për gjithë neve dhe për gjithë shikuesit e këti televizioni. Unë poroj që dhe pas ditën e këndshme të kaloni sot.